Mbështetja e policisë edhe në eventet e mëparshëm, në eventin e kundër Polonisë, në neshin kundër Polonisë ka qenë e nivelit lartë, e mirë, pavarësisht se kemi patur në ndonjë incident, por gjithsesi unë jam i sigurt që qoftë policia, qoftë ne edhe kushdo nuk mund të bëjë asgjë nëse ne nuk kemi edhe një bashkëpunim me ata që do jenë stadion, me spektatorët. Unë padyshim që i kam kërkuar dhe do t'i kërkoj spektatorëve që të jenë bashkëpunëtorë, që na mbështesin, që të jenë pjesë e kësaj feste dhe uroj që të jetë festë me rezultat dhe mos bëjnë gjeste apo mos tentojnë me bë gjeste për me rrit apo me stresin apo volumin e punës për policinë. Jam shumë i sigurt që do kemi një event mirë duke parë kaq shumë mobilizim, do më thonë si asë njëherë tjetër dhe për këtë dua ta falenderoj ministrin e mërëshëm zotin Tavlan Balla, drejtorin për gjithshëm polici, zotin Metru Mullaku dhe gjithë të tjerë. Unë uroj që në vërtet këthehet në fest.